Përshëndetje nxënës. Ja ku takuam përsëri. Me ju sot jam unë mësuesja Valdrina Ademaja Ivazi. Dhe ne sot do të punojmë në lëndën e matematikës për klasën e parë, njësinë mësimore, detyra lidhur me mbledhje dhe zbritje. Pra janë ushtrime që do të bëjmë me mbledhjen dhe zbritjen. Këto detyra që do t'i punojmë ne janë tek matematika 1B, faqe 52 dhe faqe 53. Ndoshta ju disa mund t'i keni punuar këto në shkollë, por në rast si keni punuar, mund t'i rishikoni nëse janë punuar sakt. Dërsa të tjerët që nuk i kanë punuar ende, mund t'i punojnë bashkë me ne. Fillimisht, në faqen 52 kemi një detyrë, që është detyra e parë, dhe në bazë të kërkesës, po e kuptojmë që në rrethet e caktuar duhet të vendosim njërën nga shenjat, pra plus dhe shenjen minus. Po si ta dim në cilën duhet vendosur? Për ta pasur më të lehtë, do t'ju mësoj një mënyrë më të sakt, apo si mund ta gjeni ju se cila nga shenjat duhet të vendoset në rreth. Normalisht që duhet kemi shumë kujdes gjatë punës së tillë. Ju fillimisht duhet të shikoni numrat që i keni të dhënë. Për shembull, këtu kemi 16, 2 dhe kemi 18. Në rast që ky numri është më i madh se të dy numrat që i kemi të dhënë këtu, e kuptojmë me njëherë që kemi të bëjmë me shumë. Pra, shenja duhet vendoset plus. Por në rastin që numri, për shembull, në rastin e dytë, e kemi 17,3. Dhe në rastin që numri pas barazimit është më i vogël, kemi të bëjmë me ndryshim. Domethënë është më i vogël nga njëri nga numrat e dhënë. E kuptuat besoj tashmë se si mund ta gjejmë në mënyrë më të lehtë. Vazhdojmë punimin e detyrës. Tek detyra e parë e kuptuam tashmë që duhet të vendosim shenjen plus dhe mbledhori i parë është numri 16, ndërsa mbledhori i dytë numri 2 dhe kur ata mblidhen formojnë shumën që është 18. Në rastin e dytë kemi të zbritshmin 17, ndërsa zbritësi është 3, kurse ndryshimi është 14. Kalojmë tani te detyra tjetër. Si mendoni ju? Cili nga numrat është më i madh? Kemi 15, 1, 16. Pra, thamë nëse numri pas barazimit është më i madh se dy numrat e dhënë, atëherë kemi të bëjmë me mbledhjen. Pra, 15 plus 1 është e barabartë me 16. Në detyrën e dytë kemi numrin 20, që është më i madh se numri pas barazimit. Me njëherë e kuptuam që kemi të bëjmë me minus. Pra, 20 minus 7 është e barabartë me 13. Vazhdojmë të detyrat jetë, si me ndoni ju? Shikojmë njëherë numrat si tha, 12, 7, dhe këtë e kemi më të madh se të dy numrat, atëherë e kuptuam me njëherë që kemi të bëjmë me shenjen plus. Sepse 12 plus 7 bëjnë 19. Si me ndoni të detyra këtu? Hajde shikojmë me kujdes. Cilën shenjë duhet vendosur? Besoj që tashmë e gjetët që shenja që duhet vendoset është minus. Sepse kemi 18 minus 5 e barabart me 13. Po të detyra tjetër? Besoj që e gjetët tashmë që shenja plus sepse tashmë kemi arritur të kuptojmë se si ta gjejmë në mënyrën më të lehtë shenjen që duhet vendosur. Pra, kemi të bëjmë me shumën apo me ndryshimin? 12, çfarë duhet bëjmë? Cilën shenjë? 12 plus 8 e barabartë me 20. Po të detyra tjetër? 13 plus 7 e barabartë me 20. Në detyrën tjetër kemi 19, me njerë po e vrejmë që është ndryshim sepse është numri 12 më i vogël se numri 19. Pra, 19 minus 7 bëjnë 12. Kalojmë tek pjesa tjetër dhe të mudohem edhe këtu t'i plotësojmë me radhë. 17, po e dalojmë që është më i madhë, ndërsa pas barazimit kemi një numër më të vogël. Dhe me njëherë e kuptuam që kemi të bëjmë me shenjen minus,
sepse numri 10 në këtë rast përfaqëson ndryshimin. Kalojmë tjetrën 19, minus 5 është e barabart me 14. 14 plus 6 e barabart me 20. 18 minus 6 e barabart me 12 dhe e fundit kemi të bëjmë me zbritjen sepse 17 minus 6 është e barabart me 11. Kalojmë tek detyra e dytë. Sigurisht që edhe tek detyra e dytë kemi të gjejmë varësisht prej detyrës, dikun duhet të gjejmë ndryshimin, dikun duhet të gjejmë shumën. Pra, me sa kuptuam, në rreshtin e parë, dhe më thënë në kolonën e parë, në fakt, kemi të gjejmë ndryshimin në kolonën e dytë, shumën dhe vazhdojmë kështu me radhë. Le të provojmë 19 minus 4, sa bëjnë? Besoj që e gjetë tashmë që bëjnë 15. Po 16 minus 3? 16 minus 3 bëjnë 13. 14 minus 3? 11. 17 minus 3? 14. 18 minus 3? 15. Kalojmë tani të detyrat me bledhje ku kërkohet të gjendet, të gjendet shuma. 12 plus 5, 17. Po 13 plus 4, sa bëjnë? Bëjnë 17. Pashtojmë 16 plus 3, 19. Po 14, nuk ishtojmë asgjë. Sa bëjnë? Bëjnë 14. 11 plus 7, 18. Kalojmë tek ndryshimi, të gjejmë ndryshimin tek kolona tjetër. 17 minus 4, 13. 19 minus 2, 17. 16 minus 5, kemi të bëjmë me numrin 11. 14 minus 4, numrin 10. 18 minus 5, numrin 13. Vazhdojmë tani këtu tek kolona e fundit, kemi një kombinim. Na kërkohet ndryshimi, shuma, ndryshimi, shuma, ndryshimi. Ne do ta kemi shumë të lehtë për ta gjetur sepse edhe mund të llogarisim në këtë formë. 9 minus 5 sa bëjnë? Besoj që e kuptuat që bëjnë 4, ndërsa edhe 10-shën e bartin që bëjnë gjithsej 14. Edhe këtu 6 plus 2 8, edhe një 10-shë 18. 17 minus 0, 17, po 13 plus 3, 16, dërsa 18 minus 4, 14. Kështë e detyra e dytë, dërsa ne do të kalojmë tek detyra e tretë. Në detyrën e tretë, tek matematika 1b, faqe 52, kemi këtë kërkesë. Njësojmë dhe në vend të vlerës së shprejës, shkruajmë shkronjën për kace. Fitojmë emërtimin e shtetit ton. Pra, kemi disa detyra që ne duhet të shikojmë dhe shuma apo ndryshimi që është i paraqitur i përket një shkronjë. Ato duhet të vendosim varsisht prej shigjetës në të cilin e përfaqëson, të më thënë, ata. Vazhdojmë. Ja ku e gjetëm 9 plus 6, sa bëjnë 9 plus 6? Besoj që tashmë e dini që bëjnë 15. 7 plus 7, 14, po pastaj 5 plus 6, dhe ja ku e gjetëm shkronjën P, e cila përmban numrin 11. Kemi 7 plus 9, shkronjën U, e cila përmban, dhe më thënë, numrin 16, ndërsa vazhdojmë të tjera t'i gjejmë me radhë. Sigurisht që ju do t'a keni shumë të lehtë t'a plotësoni me radhë. Dhe ne po mundohemi më shpejt të plotësojmë, me që ju pastaj do të mundoheni t'i llogarisni me kujdes. 9 minus 1, cilën shkronjë na e sollën 9 minus 1, bëjnë 8 dhe e gjetëm që është shkronja O. 16 minus 4, kemi shkronjën S,
e cila përmban numrin 12. Dhe 20 minus 12 kemi numrin 8. Pastaj 12 minus 3, që na e zbuloj shkronjën V, është 9. Vazhdoj me 20 minus 2, 18, që është shkronja E, dhe në fund e kemi 19 minus 7, që shkronja S. Dhe tashmë e zbuluam emrin e shtetit ton, që është Republika e Kosovës. Kalojmë tek detyra e 4. Në të vërtet, detyra e 5, kështu më duket edhe në libër, ndonë se është bërë një renditje me gabim. Bashkojmë shprehjen me vlerën numerike të saj. Pra, duhet të lidhim me shi gjetë shprehjen që tregon vlerën numerike të saj. Dhe më dhënë shprehjes janë dhënë dhe ne duhet të gjejmë vlerën numerike të shprehjes. Ti lidhim ato. Të provojmë nga dalë të detyre parë. 20 minus 5, sa bëjmë? Besoj që tashmë e gjetëm që 20 minus 5, vlera numerike është 15 e kësaj shprehje. Kalojmë të tjetra. 18 minus 5 është 13. Dhe vazhdojmë tjetrën. 17 minus 5 bëjnë 12. Sigurisht që edhe tek detyra poshtë duhet të bëjmë lidhjet e ngjashme. Pra të gjejmë vlerën numerike të shprehjes. 20 minus 4, 16. 20 minus 2, 18. 19 minus 4, 15. Dhe 17 minus 3, sa thoni, besoj që tashmë e keni të lehtë, sepse ka mbetur vlera numerike e fundit për këtë shprehje. Kalojmë tek renditja e detyrave, dhe më thënë tek detyra 6 në matematikën i B, faqe 53. Duke njësuar, zbulojmë se sa vjetë mund të jeton dreri. Pra, të zbulojmë se sa vjetë mund të jetoj një dre. Vazhdojmë të logarisë me kujtes dhe pastaj hap pas hapi të bëjmë bledhjen apo zbritjen e kërkuar. 6 plus 3, sa bëjmë? 9. Pastaj shkojmë 9 plus 10, 19. 19 minus 6, 13. 13 plus 7, 20. 20 minus 8, 12. 12 plus 4, 16. 16 minus 4, 12. Dhe 12 plus 8, na e zbulojnë numrin 20. Pra, dreni, ose dreri mund të jetoj, sa mund të jetoj? 20 vjet. Pra, e kuptuam që kemi të bëjmë me moshën që mund të jetoj një dre. Kalojmë tek një detyrë, në fakt dy detyra, të cilat janë tek matematika 1B, faqe 53. Këto dy detyra kërkohen të punohen në mënyrë të pavarur nga ana juaj. Por, duhet të kemi kujdes tek detyra 7, pra të fillojmë logaritjen nga numri 5, të më thënë shigjeta nga këtu, dhe të ndjekim rrugën në bazë të shigjeta. Dhe kësa tek detyra e 8, duhet të fillojmë logaritjen nga numri 20 të zbresim tutje. Këto janë detyrat që duhet të punohen në mënyrë të pavarur nga ana juaj. Mirupafshim, fëmijë të dashur!